Ju përshëndes të gjithve, jeni në Reze Djeli dhe tani do të vazhdojmë me një bisedë shumë të këndshme. Ju ftoj të ndjekim një intervistë që besoj do të jetë shumë e bukur, meqense kam një zonjë të nderuar, të respektuar, të ëmbël dhe që ka duar të arta. Është zonja Lefteri Gjoshe. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit ju që më dhatë mundësinë më ftuat. A, për ne është kënaqësi mbi të gjitha, sepse na ka sjellë edhe ushqimin e saj të preferuar, i cili është në tryez. Ky është byrek, po me çfarë është? Është jo byrek, është petanik me fasule. Petanik me fasule, më fal, më fal. Petanik është ushqimi juaj i preferuar që nga fëmijëria? Sigurisht. Unë për zemër në fakt në gjithë ushqimet e mia kam grupin e byrekve, të them, grupin e byrekve, sepse janë disa llojesh. Janë byrek, petanik, lakror, edhe të tjera. Kështu që vërtet është një nga ushqimet e mia të preferuara të traditës. Petanik, në radhët e ushqimeve tradicionale, pra e vendosni këtë të parin që e doni fort. Po, petanikun me fasule, petanikun me arme, petanikun me mish dhe petanikun me djaf. Katër lloje petanikësh që unë i gatuaj, i preferoj, i gatuaj dhe fëmijët mi kanë I kanë shumë për zemër, po. Në fakt, ne do të kthehemi bashkë në kohë, sepse në këtë program do të flasim jo vetëm për historinë e zonjës Lefteri, po në të njëjtën kohë edhe për ushqimet që janë preferuar më së shumti nga familjet shqiptare. Besoj do të ndeshemi shpesh herë në preferencat e zonjës Lefteri, edhe ne mund të jenë tonat, duke nisur që nga petaniku që kemi këtu, po edhe shumë e shumë të tjera që do të përmendim. Në fëmijëri besoj ka qenë një dashuri për gatimin e nisur që nga familja, po jo? Është ajo që ndikon shumë në formimin e secilit prej nesh? Është e vërtet. Unë kam një nën, një mama shumë nikoqire. Ka qenë dhe është. Shumë nikoqire. Dhe duke e pasur për zëmër vetë këtë gatimin, ajo shpesh më merte pranë vetes, herë të shikoja, herë të merja pjesë në përgatitjet që bënim në shtëpi, dhe dashje pa dashje mua më fut dashuria për gatimin, që kur isha e vogël. Edhe kur nuk ishte mamaja në shtëpi, bashkë me motrën, mundoheshim të përgatisnim diçka që kur të vinte ajo nga puna të kënaqej. Sa mundnim, kuptohet, ishim të vogla, në klasë të dytë, në klasë të tretë. Po, zakonisht bënim ato që ishin më të leta, ndonjë gjell, ndonjë. Por një rast më kujtohet që unë shpesh shikoja që më të rriturat se unë u bënin byrek dhe kur vini prindrit nga puna i gjenin të gatshëm. Dhe unë i them motrës, "Sot do bëjmë një byrek." Po si? Tashi, si, aqësa, a kishim mundësine, unë klasë të tretë kam qënë dhe me trup të vogël kështu. Edhe gjalpë kishim, bulmet kishim, i bëm ato petët si i bëm, se ande nga anë tona më shumë preferohet byreku me kulaçka. Edhe shtro gjalpë, vërë një kulaçkë si mundim ne, e shtro gjalpë, shtro gjalpë, ajo rënite e ashtu. I hodhëm edhe djathe, veze, qumësh nga këto. Ta shi problemi ishte si do të apishnim këtë byrek, sepse atëri i pishnim me sash, me saq. E vumë atje të dyja me motrën, e kapim një ande me një dru, ja futëm saq, që të mos na binte. Si për fundim, e bëm. E dojgjim pak për sipër, po e bëm. Dhe kure pa, mamaja, qarë është kjo, tha, byrek. Po neve e kemi djegur pa, ku e të bëftë nëna, tha, jo djegur, po shkrumbitur të ishte, mo du mësion të shumë këtë byrek nga duar të e, dhe nuk e arroj këtë episod. Këshu që është vërtet ajo dëshira që lindë, prende e dhashtë të shumë, që lindë që në vogëli për të gatuar. Kam përshtypjen se edhe vite më parë ka qenë edhe orë mësimit, paktën e kam dëgjuar këtë gjë që vajzave u jepej, apo edhe djemve ndoshta? Edhe djemve në klasë, po. Si e shihni ju këtë, duke qenë se keni qenë edhe mësuese dhe i keni qenë lidhur me sistemin arsimor, ka qenë diçka që në fakt duhet të vazhdonte të ishte prezente? Këto tema jepeshin në edukatën shtëpiake, që në klasën e 5 fillonin. Edhe kishte tema edhe për gatimet, edhe për pastrimet, edhe për qepjen, edhe për shërbimet që duhet të bënin fëmijët. Mua më duke si kur ajo ishte një nga kapituit
e bukur dhe të preferuar për fëmijët. Ata e kishin shumë për zëmër dhe i organizonim edhe aty në shkollë, i organizonim duke sjell njëri një vez, njëri pak mjell, njëri pak gjalp e diçka tjetër dhe bënim për shumë çfarë kishim në plan, sepse edhe temat ishin të përcaktuar aty. Ajo ju fuste që edhe fëmijëve ju fuste dashurinë që në vogli. Dhe kur vinin për shumë një të nesërme ose një ditë tjetër, dhe shte mami në shtëpi më ka bërë këtë gjë, do të provojmë mësuse që ta bëjmë edhe ne, mua kjo më kënajte jashmase, se pak a shumë ingranoheshin fëmijët, u pëlqente. Edhe puna e shtëpisë. Edhe kjo po, edhe kjo ishte, edhe kjo vërtet ishte një kënaqësi për mua. Mendoni se duhet të ishte akoma? Unë mendoj që ajo duhet të ishte akoma në programet mësimore. Por tani kohët kanë ndryshuar, programet janë shtuar, janë kohët mund të kenë ndryshuar, por shpinë të gjithë kemi që duhet kujdesemi. Po janë mbushur e kanë fjalën në lidhje me ngarkesën mësimore, sepse janë futur edhe këto avancimet ose këto zhvillimet. Po, gjuhët e huaja që në fillore, normalisht janë vështirësuar pak. Unë them që ato duhet të ishin diku në një nga lëndët. Fëmijët të mos shkëputeshin prej saj, ose ato të qepurat, si qepet kopsa, si qepet një diçka. U shkëputet kopsa dhe vinë fëmijët në nama qep pak kopsën. Në më thënë kjo, kjo duhet të ishë për mua. Në brezin tim ka qënë qëndisja pundore, kemi patur orë, kurse gatimin nuk e kam kapur, dhe më thënë, nuk e kemi patur si orë mësimi, po personalisht e shonë si diçka që duhet ishte edhe argëtuese, edhe qlodhëse duhet jetë për fëmijët, kështu që një orë një javë nuk do ishte gabim faktë ishte. Po ja që gjërat ndryshojnë her pasere, të shohem se si do tjetë vëmëndja. Hynë edhe debatet të tjera pastaj që duket si kur endajmë jo në gjini, jo e këthejmë njerëzit dhe vëmëndja në shtëpjake. Jo, edhe qënë aktivizoheshin, edhe qënë atë aktivizoheshin. Edhe pse jo, tani edhe shumë djem të rinjë që kanë kryuar dhe familje, mua më përqenë që marim pjesë aktivisht edhe në përgatitin e ushqimeve në shtëpi. Indimojnë edhe bashkëshortës, sepse edhe vetë bashkëshortja, nusja, zonja shtëpis, nuk mund të bëjë gjithçka. Ka nevojë edhe për ndihmën e pjesëtarëve të tjerë. Mund të më kujtoni një ushqim të veçantë ose një ushqim mund ta quajmë disi të çuditshëm të fëmijërisë që ndoshta edhe për shkak të varfërisë, ndoshta Shqipëria i ka patur disa lloj eksperimentesh në thonjzat e ushqimeve. Për shembull, një rast që un kujtoj, makaronat me sheqer, më kanë thënë që i konsumojnë. Ju keni një ushqim që kur e kujtoni, ju kthen shumë pas në kohë, ju i sjell atë efektin e nostalgjisë pozitive. Po, është e vërtetë ajo. I përgatisnin makaronat me sheqer, makaronat me qumësht, edhe shijonin jashmase. Por ka edhe shumë gatimet të tjera që ne edhe kur i provojmë tani, themi, po pse atëre na dukeshin si kur ishin më të shishme. Sepse, thash, ishte edhe koha, por edhe skamja, ta themi, këshu. Në natona ishin trimëresha, sepse gatuanin dhe nëzirnin me tërmend ushqime shumë cilësore, me ato pak përbërës që kishin në shtëpi. Por, qëfar mund të kujtojun? Shumë gjëra mund të kujtojmë. Qoftë ato tavat me ato patatet edhe me oris, ose qoftë byrekët dhe këto që thash që ishin të pak rasushëm. Por, mua më pëlqente shumë edhe një loj bukvale, e quante mamaja ime, që thuaj se gatuaj me gjalpë. Në më thënë, bëhej pak në bizjarë a i brumi, si puna e polentës, po me grurë, jo me mjellë misri. Edhe pastaj, gati e gatuan të me gjalpë këshu edhe, e shtron të, i veçon të topa topa ato edhe, i shtron të, shtro gjalpë, shtro atë, dhe pastaj në fund fare i bënd të këshu me gishta gishta për sipër, dhe e mbushte me atë. Dhe kur piqe e ajo, le që kundër mund të shpia e tërë, po kur piqe e ajo, edhe nuk e priste si thelë mamaja, por e shkrifton të copa copa, a ithë edhe pak sheqer për sipër. Edhe tani i thash, pa kosh, kur vajta, onë në ta bëjmë njerë atë bukvalen, po e bëjmë, thë, po e dishtë të bështë, se unë nuk do të thajmë vide, shkruaj e si është, dhe pëse mund të bësh edhe për qefin tënë. Shumë e drejtë, në fakt. Kjo që më është fiksuar, ose disa gjërat tjera që i bënin, po nga
fukareleku të them, por ishin me tërmend shumë të shishme. Dhalanik me shtresa e quanin ata. Do më thënë bëj një si punë, si që bëhet kjo e kekut, por bëj me dhalë, me vezë, me gjalpë, me mjëllë misri, me mjëllë gruri, edhe shtronin një piesë në tepsi e lyenin me gjalpë, e piqnin. Shtronin pjesën tjetër, si që bëjnë flitë këta, por këta e bëni në sobë. Shtronin një pjesë tjetër të lëngu, 2-3 garushte, e linin piqej në sobë vetë nga ana e sipër me e sobës, e pjekjes, dhe përsëri lyeshe me gjalpë, dhe bëje kjo me 4-5 shtresa. Shumë e shishme. Por çuditërisht ajo edhe sot na shijon. Edhe sot po ta gatuaj, bëhet me tërmend gjë shumë. Që mbeten shije që i duam fort edhe pse janë. Kurse mua për shembull më ka ngelur në mend një ëmbëlsirë që se ëmbëlsira bënim sykliashe nga këto, që bënin me ato baklavat që i bënin. Brushtullat që ishte një ëmbëlsirë shumë e përhapur në anën tona. Ato byrek sheqeret. Por mua më ka ngelur një loj e mbëlsire e ftot, që bëhej me biskota, i shtypni, ato biskota 10 lekshe që ishin në përpar. Që ka pakër? I shtypni edhe bënim pak me gjalpe, pak me ndonjë nga këto, kakao e në një gjekshu, edhe e shtronim atë në mes, po të kishim mundësi edhe ndonjë loj reçeli, ja shtronim me, përsëri i hithnim ca thërrime biskota shkëshu, edhe përsëri e lyeni përsëri me atë kakao, dhe mua tashi më kujtojnë këto tartat që bëjnë tani me biskota, por ajo me ndohë, nisha e vogël. Se për një moment biskot me gjallë, thash unë pas kam për cheesecake, do më thënë këto ëmbëlsirat moderne, po themi. Por edhe me qumësht, kuptohet. Me pak qumësht, me gjallë, me pak kakao, me lloj receli. Arrat i kishim këshu. I bënin pjesë thuese në çdo ëmbëlsirë. Shumë të përdorshme. Por ama unë më vjen për të qeshur që kujtoj tavolinën time që bëj gjithë rrime, gjithë... Sa qef. A janë kujtimet bukura këto dhe për ushqimin që besoj e lidhin shumë familjen bashkë. Një gjë që unë e them shpesherë në fakt edhe me zënjën Vjollca kur gatuajmë, në ka një gjë që i bën bashkë njerëzit qoftë edhe pa lidhje gjaku, pra që ishtë ndërron në miqë, është ushqimin. I bashkon tavolina. Lidhja juaj me ushqimin ka vazhduar, vazhdoni edhe sot e kësaj dite, njiheni si figurë edhe ekranit se përket konkurimit tuaj të gjyshe milionere, apo librat me receta që po keni përgatitur dhe po përgatisni, më thatë, jeni duke punuar akoma për një libër se përket gatimit, për të mbetur të gatimi. Si shtëpiake si ka qënë, duke qënë se ju keni qënë edhe mësuese, gjullet rësie më tha, dhe rusisht një pjesë. Po, unë kam barua për rusisht edhe për gju. Por rusisht dham pak vite, sëpse unë bëllë rusisht edhe pastaj vazhdova për gjullet rësi. Në 8 vjeçare, 9 vjeçare dhe në të mesmen. Si shtëpiake, kryova familjen time dhe duke pasur dhe për zëmër gatimin, por ishte edhe një përgjegjësi edhe një deturim që kisha për familje. Kështu që unë e vazhdova këtë dashuri të madhe, të them, edhe për gatimin, dhe gjithmonë pyesja, interesohesha, e pasuroja, menyn të themi që mund të gatuaja fëmijëve, dhe nuk u shkëput asnjëherë kjo dashuri prej meje. Cila ka qenë pjata e tyre preferuar nga duart tuaja, e fëmijëve dhe bashkëshortit? Pjata e fëmijëve. Dëgjotë, që ditërisht unë nuk mund të veqoj një ose dy. Shpesher për shumë fëmijit më thonë, nuk nga bëre petulica. Petulica i thonë si që bëhen krepat tani, por bëheshin shumë copë dhe pastaj, ose i lyenim me mjartë dhe i rotulonin fëmijit, ose i lyenim, i mbushnim me djathë. Si punë një palacinka, më duke të përshë një version? Por petulica u theshim ne, por tradicionalja e petulicave ishte që shtroj peta, shtroj përgatite një farë lëngu me gjizë, me hudra, me gjalpë, ose me vaj, kuptot, me djathë të shkërmoqë, me pak erzat, pipere kësho, dhe pastaj shtroj një petë, hidhe nga jo gjela, shtroj, hidhe. Biles në njërë nga puntatat e gjyseve milionere, unë e gatova këtë, edhe ka qënë vikena kamenica që na erdi në atë radhë nga komisioni. Dhe të them që u përgatitën 50 peta.
kështu petullica. Dhe ishte bërë ajo kaq e trash. Domethënë pritet pastaj në formë trikëndshi. Kjo ishte tradicionale. Kurse fëmijët thash ose të veçantë që nuk e pëlqenin kështu me hudhra, e përgatisnin me mjalt ose me diçka tjetër, me sheqer, me diçka. Po si gjyshe? Si gjyshe, çfarë kanë qef fëmijët? Kanë këto njërë, këto petanikët shpeshe. Unë duhet të aprovoj në fakt. Edhe dy studentët, nipin edhe mbesin që kam student, shpeshe më thonë, nëna, duham petanik me fasule, duham petanik me djath, ose lojet ndryshme mbërsirash. Por, thash, janë, preferencat janë nga më të ndryshmet. Do të veçoja pak, thash, edhe këto, që fëmijët tashi janë të veçanta dhe i kanë për zemër. Jo, tre këndësha, nga këto për shumë që janë pite, që i pëlqejnë, besa e vogël pëlqejnë shumë mafishet, mbëlsirat. Që nga se puna ime, dashka mbëlsirat. Edhe dje më thanë, në do bëjmë mafishet. Do të aketë qef edhe për qesin, në është të duhe rarë vizet e këto. Por, unë jam munduar që edhe kur gatuaj, tyre dy mbesave, se njerën e kam të vogël fare, 5 muajshe, kek ose këshu, i kam bajtur gjithmonë pranë, dhe ato i kanë për zëmër. Biles, ndo njerë thonë, ta vetëm në shiko dhe ne do të aprovojmë, do të gatuaj vetë. Po i mësoni dhe ato në infar mënyrën që të ta duan në gatimin. Po, i kanë që. Këshu që tash edhe të rinjë dhe fëmijët kanë gjerat që pëlqejnë, që preferojnë. Ndërkohë ju paralelisht keni vazhduar lidhjen tuaj me Gjulet Ersin duke shkruajtur libra. Mund të flasim pak për se cilin nga libra që ju keni botuar së fund, mi pra kanë qënë tre libra, po jo? Në fillim është botuar një libër kujtime nga jeta ime, pas ati është botuar një libër me pralla edukative për fëmijë të vegjel, kopësh dhe klasa e pare, dytë e tretë, që titulloj ka Prolli më ndje letë. Pas ati është botuar një libër tjetë, është botuar kuj i gatimeve, gatuaj për familje, që është me gatimet tradicionale të zonës e Korçës dhe të Kolonjës. Janë receta që unë i kam përzgjedhu si të ralla, jo të zakonshet, si mund të bëhet salata, si mund të bëhet diçka. Edhe në salatat kam përzgjedhu cilat janë karakteristiket, supat cilat janë karakteristiket e asaj zone, ose e mbëlsirat e mëra. Dhe u kufizova shumë për të futur, janë 150 receta tradicionale, që titullohet gatuaj për familjen. Pse këshu? Sepse nuk është një libër që mund të përdorin Masterchefat. Kjo është një tradit familjare, që janë visa mund të mbajnë mbi tavolinë, ta së fletoj qëfar i duhet. I duhet një tav, i duhet një byrek, i duhet një qofte dhe reçelra, gliko, ose këto që përgatiten për dimë. Pas ati është botuar, thashtë se punova një kohësisht me të dy ato libra, Njeri u i mirë, një libër për adoleshent, që është me tregime dhe rrëfenja. Nëse mund të pyes për mbajtjen e këti pa tjetër, do ndalemi dhe të këtjetra, për mbajtjen jam kurioze, duke qënë se lidhja juaj me nxënësit gjatë jetës ju ka bërë që të njihni ndoshta dhe ndryshimin në sjelljen e tyre, pjekurin që ata kanë, kërkesat, nevojat që kanë. Njeriu i mirë, titulli më bën shumë kureshtare në fakt pyese, qëfar në fakt keni dashur ju të ku doni të mbërrini për mes këti libri, po, të adoleshentët? Unë atë libër në fakt e dua shumë, se më duket si kur është jeta ime me nxënësit. Dhe në shumë tema më kanë pyete për shumë, e ke nga përvoja jote personale, jo nga përvoja ime si person, por nga përvoja ime si mësuese. Dëmë të atje pasqyrohen tema nga më të prekshmet që unë i kisha grumbulluar për brenda vetës dhe doja ti nxirja. Adoleshentët, fëmijët adoleshentë janë shumë të vështirë, por janë dhe shumë të mençur, por janë dhe shumë të kuptushëm, por duhet të dish një që duhet dhe që ti respektosh shumë. Asnjëherë nuk duhet të kalojmë cakun që ti trajtojmë si fëmijë. Çudi, do më thënë, më mirë mund të flasësh me të rriturit, në qofë se e kalon pak cakun, se sa me ata. Me ata duhet jesh shumë korekt. Kështu që unë mundova në këtë libër të sjellë pikërisht temat e nxehta,
ose temat që janë më të forta për fëmijët adoleshent. Dhe janë gjithse 24 tregime dhe rrëfenja, që se cila për tyre ka se cili tregim, ka mesajin e vetë. Biles 3-4 për tyre janë dhe me mesaj biblik, që si duhet ti trajtoj njeriu, fenomenet, aspektet, sjelljet e jetës së vet. Pse është titulluar njeriu i mirë? Njeri nga tregimet është njeriu i mirë, është mbështetur mbi atë samaritani i mirë të Biblës, që pa e njohur fare gjeti dikë në mes të rrugës dhe ndihmoi. Tregimi im është për një plak, për një gjysh, që gjeti një partizan në mes të rrugës, shkonte në pazar, gjeti një partizan, por çuditërisht ky ishte djali Hasmit të tij, që nuk flisnin prej një jete në fshat, fshatar. Kishin kaluar shumë njerëz dhe nga frika, sepse ishin dy pësta bloqe italiane, nuk e mernin djalin. Dhe kur djali i thiri, a i kthehet e shikon e njojti, cili ishte, tani plaku viret në e pa që ishë plagosur, kuptohet, kisharu djali zvar-zvar, deri në anë të rrugës dhe më tej nuk më shkote. Dhe tani një dilemë, një monolog i brëndshëm i plakut, si të bëj, ta shpëtojt, mos e shpëtoj, po ky është djali jashtë tim, po e shpëtova, po e mora do t'i shpëtoj jetën, po e lashtu do të vdes ose italianët do t'a vrasin, do më thënë një dileme madhe. Dhe sa joj plak, po diçka, shkojnë pazar, mori një fustan nuseje, e erdi, e veshi djalin si nuse dhe kaloj, po s'ta blokën e parë, po s'ta blokën e dytë, dhe me interesantja ishte kur ja qon tjatit në shpi, Jati shikon Hasmin tani në derë, hipur me një nuse. Kishë një hipur në kalë nuse, në djalin e... Djalin e fakt. Dhe filloj t'i thriste, që është kjo, përse më kjo ardhë? Edhe djalin tani hapë derën, baba, hapë derën, se na shikojnë gati janë, se kuptohet, ko lufte. Dhe në fund fara i thotë që të shërojmë edhe do të pajtohemi, se shumë kaluan dhe nuk më morën, kurse ky që ishte Hasmit. Duke u nisë thash nga mesazhi biblik, edhe shumë. Pra ne e kam titulluar njeriu i mirë. Janë me gjithmandë të ai libër, janë vërtet tregime që mua me tërmend më duen, më dhimsen, dhe në më thënë, i kam shumë qefë sa sa herë ti lexoj, si kur si kam shkruar unë. Kurse libri i fundit është në vazhdim të adoleshentës, tani është për të rritur, për ball jetës, ky është me tregime dhe novela, për të rritur, për të rinj, për të rritur, për mosh të thyer. Ky është botuar para një 8 muajsh kështu. Edhe ky është një libër me të vërtetë shumë. Që besoj e doni fort edhe është. Kurse tani jam duke shkruar njëkohësisht. Ç'më kujtohet, më një atë tre recetave, edhe një libër tjetër, po për fëmijë. Mirë, më bëhet shumë qefi që nuk e lini veten tuaj në asnjë moment as në pauzë, sepse ja keni dedikuar jetën letërsisë dhe nuk e keni shkëputur në asnjë moment dhe vazhdoni shkruani, mbi të gjitha sepse përçoni dhe mesazhet tuaja. Dhe lini gjurmët tuaja në këtë fush. Ju nuk dëshironi të konsumoni pak byrek, se unë po e konsumoj, po e mbaj dhe në dorë, dërsa të mbaroj. Unë e konsumoj, sa po e mbaroj, për të pas një shte bërë. Shumë e mirë, shumë e mirë. Janë gatime tipike shtëpie, aromë shtëpie, dhe besoj të gjithi duan fort edhe në familjen tuaj, si që thamë. Ne do të shkojmë tani në një material të këndshëm, i cili do të na sjellë disa nga ato ushqimet më të zakonshme të familjeve shqiptare, veçanërisht ato të fëmijërisë që besoj na japin efektin nostalgjisë që ne duam të sjellim sot. Çdo popull ka gjetur mjedisin e saj gjeografik ushqimin për të mbijetuar, edhe shqiptarët kanë krijuar traditën e të ushqyerit me ato asortimente që klima dhe bimësia vendase u ka ofruar. Në fshatra ushqimi është varur tërsisht nga mjedisi përreth tyre, kështu çdo krahin kishte krijuar menun e saj ditore apo festive e cila përcaktonte edhe standardin e jetesës. Nga njëra periudhë në tjetrën, edhe ushqimi si pjesë e mënyrës së jetesës pësoj ndryshime. Skamja në vitet e fundit të komunizmit bëri që çdo gjë të merrej me racione. Ushqimet për natën e ndërrimit të viteve përfshinin 2 kg gjuhëza, një shishe raki, 2 shishe verë, 2 kg moll, 2 kg portokalle për një familje me 4 persona. Ushqimi që konsumohej më shpesh gjatë mëngjesit ishte trahanaja, ndërsa ëmbëlsirat e pëlqyera
pasta djeqe që bëheshin me vezë të rrahura dhe konsumoheshin vetëm në rastet kur festohej diçka. Gatimet me mish ishin të ralla, kryesisht një familje shqiptare konsumonte 0.5 kg mish në javë dhe 1 kg gjalp në muaj. Ndërsa vaktet kryesisht përfshinin pa tjetër bukën me vaj dhe sheqer ose me vaj kryp dhe qep, bukën e lyrë me vezë dhe të skuqur në tigan, paparen me hirë dhe pak djathë, si dhe ëmbëlsirën me sheqer, gjalp e qumësht. Këto ishin në disa nga ushqimet që kanë përgatitur familjet shqiptare ndër vite, dhe po i diskutonim në fakt edhe me zonjën Lefteri që ka patur arsye çdo familje shqiptare që i ka sjell këto ushqime që në duke mund të jenë pak të thjeshta, ruajtja e tyre, konservimi ndoshta edhe për shkak të motit, të zonës ku jetojnë apo jo. Ka, janë këto arsye që kanë. Është vërtet, është vërtet. Është një temë që faleminderit që ma drejtuat të pyetje. Është një argument pse zonjat tona, ambisa tona, sidomos flas për të zonës tonë, i përgatisnin ato ushqime. Dhe unë do të veçoja ose do të sqaroja pse përgatitej për shembull pastërmaja, që ka qenë shumë e theksuar në anët tona, dhe pastërmaja e baktive të imta, sepse fshatarët ose njerëzit i merrnin masat që në vjesht për këtë që e përgatisnin. Në dimër askush nga pronarët nuk e shiste, nuk prenonte të shiste delen ose dhin. Kështu që të gjitha këto bëheshin që në nëntor, në dhjetor, atëherë kur fillonin i skarconin, të themi. Përgatite pastërmaja për të siguruar mishin e dimrit. Atëherë nuk ishte frigorifer. Kështu që vetmja mundësi për të mos ju shmangur këtij lloj ushqimi të shëndetshëm ishte të përgatitni pastërman. Me shumë kryp, me shumë kryp, të rezistonte me kryp, pastaj virin në ujë me radhë. Por dhe një gjë duhet të themi që atëherë nga që punonin shumë, lodheshin shumë, edhe ajo kripa që sot na shkakton tensionin, edhe ajo neutralizonte, si të thuash, ose konsumoi dhe nuk i dëmtonte, dhe nuk i dëmtonte. Ose ana tjetër, përgatisni këto zajret e dimrit, tranan, çorbën e thartë, petkat, sepse në dimër s'kishin qumësht. Atëherë nëpërmjet tranas me qumësht, tranas së ëmbël, e përgatisnin, ta kishin në shtëpi. Edhe e zjenin, ja u jep me pak gjarë, pre me pak, ja u jep një fëmijëve. Petkat, në dimër zakonisht nuk pillnin pulat, kështu që i përgatisnin një shumicë të madhe, një sasi të madhe, 10 kg, 8 kg, 15 kg miell, dhe i përgatisnin dhe e kishin dhe vezën brenda. Ose trahanan e thartë, kosin, salcën, e domates, të gjitha ja hitin brenda që t'i kishin zajre për dimër. Ose ato qypat që vendosnin, turshit me radhë, arme me lakër, turshi me domate, turshi me speca, turshi me bulmet, më falë, speca me bulmet, ose zajret të themi nga këto, me bulmet që bëheshin me djath, me gjiz, me sart, lloje nga më të ndryshmet. Dhe të shikoje për shembull qypat e tyre që vendoseshin bukur në për ato raftet, në për ato sofatet që kishin apo stafat, të vinte të qefti shikoje. Dhe tradicionalisht, ato tani kanë ardhur deri në ditët tona për ata që janë nostalgjik. Për shembull, unë përgatis edhe petkat, dhe trani, dhe çorbë e thartë, dhe disa turshi, jo të gjitha tani. Ama janë gjëra që i bëni vetë, sipas traditës. Kështu që ambisat justifikonin mungesat që mund të dilnin gjatë gjithë dimrit, pa i përgatisin ato. Ama, mjeshtërisht mirë dhe me shije të shkëlqyer. Ne na merr malli, pse mos e bëjmë një fasule me pastërma për shumë. Që ka një shije jashtëzakonisht të veçantë. E shumë gjëra të tjera. Zonja Lefteri, ju falenderoj shumë që e ndam mëngjesin bashkë. Ishte shumë kënaqësi të flisnim për ushqimin. Faleminderit. Edhe për historinë tuaj mbi të gjitha. Faleminderit shumë. Kënaqësia është e imja. Faleminderit shumë dhe juve. Kemi mbritur në fund të kësaj bisede. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, që ishit me Reze Dielli. Ju uroj ditë të mbarë.